Kryeministri Edi Rama u kërkoi që qytetarëve të Kuçovës të votojnë Partinë Socialiste si një vot patriotike për ta çuar flamurin e Shqipërisë në oborrin e Bashkimit Evropian. Nëse ka një skuadër që mund ta bëjë Shqipërinë shtet, është Partia Socialiste e Shqipërisë. 25 qershor mos ndajemi si tifoz ndon flamurit e lloj-lloj partish. Votën mos ta përcaktojnë bindjet majtas e djathtas, po vullneti ynë për të shkuar për para drejt si kom dhe për të aftuar këtë flamur ku gjezi në borin e Europës bashkuar. Rama u bërin thirrje dhe punonjësit e policisë që pasi të lënë uniformën, të punojnë për të mbledhur sa më shumë vota për Partinë Socialiste. I bëj thirrje të gjithë punonjësve të policisë shtetit. Në momentin që lënë uniformën pas punës të përkushtohen për të marë sa më shumë vota për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Në 4 vitet e ardhshme, ta bëjmë policinë e shtetit shqiptar që tjetë në mesatarën e policive të Bashkimit Evropian. Kryeministri u tha qytetarëve që Partia Socialiste do të rrisë rrogat e pensionet, si dhe do të ulë papunësinë.